Dihet se feja islame është fe që nuk ndahet pjesë-pjesë dhe se nuk i lejohet asnjë edukatori, mësuesi e asnjë personi, nga i cili të tjerët marrin shembull për zbatimin e islamit, që të fshehin diçka që ka urdhëruar Allahu të zbatohet, e as të mbyllin syt ndaj një gjëje që e ka ndaluar Allahu të veprohet. E gjithë kjo ka bazë në kuptimin e përgjithshëm të ajetit. Ata të cilët fshehin argumentet dhe faktet që ne i shpallëm, e pasi që ato u asqaruam njerëzve në librin, të tillët i mallkon Allahu. I mallkojnë edhe ata që mallkojnë, përveç atyre që pendohen, që përmirsohen dhe që u shpjegojnë njerëzve të vërtetën. Të tillëve u pranoi pendimin, se unë pranoj shumë pendimin, jam mëshirues. Po ashtu, kjo ka për bazë edhe në vërejtjen që e jepi dërguari alej selam si pas transmitimit të Ibn Madje nga Ebu Sejt El Hudriju, radiallahu anhu. Kush e fshe një dije që e bën dobi njerëzve në çështjen e fes, ati Allahu do t'i vër frenat të zjarrit në gojë ditën e kiametit. Prej tipareve devijuese të disa, të cilët sot i këshillojnë njerëzit, është se ata pretendojnë që janë të pagabushëm dhe se lidhin të vërtetën me atë që e thonë ata, duke qenë indiferent ndaj asaj që e ka përcaktuar Allahu. Ata mendojnë se kanë arritur në atë gradë sa nuk ka mundësi të gabojnë dhe se janë larg mundësisë së rënjes në gabim. Po ashtu, si pas tyre, nuk i lejohet asnjë njeriu t'i kritikoj për gabime ata dhe se ai që i ndjek shpjegimet e tyre nuk ka të drejtë të largohet nga ajo që kanë urdhëruar, për shkak se ata kanë arritur gradën e ruajtjes e të mbrojtjes nga gabimet. Është e qartë se të mbrojtur nga gabimet janë vetëm të dërguarit alejhis salam. Për këtë shumë qartë është shprehur një herë Imam Maliku radiallahu anhu para varrit të dërguarit alejhis salam: nuk ka asnjë prej nesh që të mos i kundërshtohet mendimi, përveç këtij që është në këtë varr. Ka bërë shenjë nga varri i Muhamedit të dërguarit alejhis salam. Njëri prej qëndrimeve të tilla është edhe rasti dietarit të madh turk dhe të sinqert Seyyid Nursi, i cili është i njohur me nofkën Bediuzzaman. Allahu mëshiroft dhe e shpërbleft me xhenet. I tidhi kur e kishte vërejtur se disa prej nxënësve dhe histarëve të tij donin ta konsideronin si të shenjtë, duke i tejkaluar të gjithë kufijtë e duke i lidhur njohjen e së vërtetës me të, u drejtohet duke i këshilluar dhe duke i porositur: "Kini kujdes, mos u bëni të atill që njohjen e së vërtetës ta lidhni me personalitetin tim, i cili mund të gabojë, por ju e keni obligim që ta lidhni njohuritë e së vërtetës me burimet e shenjta, me librin e Allahut e me sunetin e të dërguarit alejhis salam. Dini se unë nuk mund të argumentoj më shumë se i gjithëmshirshmi i lartësuar, dhe dini se unë nuk jam i mbrojtur prej gabimeve. Ka mundësi që unë të bëj ndonjë mëkat, të bëj ndonjë devijim, dhe se në këto raste mund të jem shembull për njerëzit në devijim dhe bërje mëkatesh, ose mund të jem ai që i largon njerëzit nga e vërteta për shkak të deformimit dhe përzierjes së çështjeve me devijimet e me mëkatet e mia." Pra edukatorve nuk u mbetet rrugë tjetër posë që fëmijëve të tyre t'ua përcaktojnë si edukator ndonjë dietar të sinqert që ua mëson islamin në mënyrë gjithëpërfshirëse, pavarësisht se e ka të bëjë me çështjet të besimit, ligjeve të shariatit, me lidhshmërinë e shtetit me fenë, me edukimin shpirtëror, nxitjen për xhihad, me çështjet e ibadetit apo të politikës. Duhet të dhënë mësim edukativo shpirtëror në mënyrë të mirë dhe të vëmendshme që të kuptojmë të vërtetën të bazuar në shariat dhe në rekomandimet e gjeneratës së parë, Selefi Sali, e të mos e lidhim mundësinë e kuptimit të së vërtetës duke u mbështetur në persona që nuk janë të mbrojtur prej gabimeve. Nuk ka kurfar dyshimi se fëmijët, të cilët marrin si yrmek modën, ashtu si që shpjeguam më lartë, do të jenë të edukuar me devotshmëri, me angazhim për sakrificë, do të jenë kokullur para Allahut, të trimëruar me të vërtetën, do të jenë të atill që do të adhurojnë Allahun, që do të luftojnë me armikun në betejë të luftës. Qëllimi me leximin e vëmendshëm është që edukatori të mos i ofrojë fëmijës që në moshën e vegjëlisë një bibliotekë, qoftë edhe e vogël, që përmban disa tregime islame, të cilat flasin për jetën e trimave musliman, jetën e njerëzve të mirë dhe të sinqertë. Gjithashtu të përfshira në atë përzgjedhje
edhe libra ideologjik, të cilët shpjegojnë çdo gjë që ka të bëjë me sistemin islam, pavarësisht se a shpjegojnë çështje të besimit apo të moralit, çështje ekonomike apo politike. Po ashtu këta libra mund të jenë të tillë që i shpjegojnë intrigat e sionistëve, masonëve, komunistëve, kryqëzatave dhe materialistëve, të cilat i përgatisin kundër islamit dhe muslimanve. Po ashtu në këtë bibliotekë duhet të përfshihen edhe revista islame, që e prezantojnë islamin, tregojnë lajme, trajtojnë probleme dhe shkruajnë për tema tërheqëse e të dobishme. Edukatorit i mbetet obligim që për fëmijën të zgjedh libra, revista dhe tregime të cilat i përshtaten moshës së tij, me qëllim që të jenë shumë të dobishme dhe të kenë ndikim të madh. Për një veprim të tillë, i dërguari alayhis salam, sipas asaj që transmeton Buhariu nga Aliu radhiyallahu anhu, ka thënë: "Flituri njerëzve ashtu siç kuptojnë ata." Po ashtu Timidhiu dhe El Hasan ibn Sufjani transmetojnë nga Ibn Abazi radhiyallahu anhu se i dërguari alayhis salam ka thënë: "Jam urdhëruar të flas njerëzve sipas aftësive të tyre mendore." Për të gjithë ju prindër që do doni të mësonit më shumë metoda rreth edukimit të fëmijëve tuaj, vjen libri më i ri Edukimi i fëmijëve në Islam, shkruar nga autori Abdullah Nasi Ulvan, një ndërthurje mrekullueshme mes realitetit shoqëror, fesë islame dhe edukimit të fëmijëve. Bëjeni tuaj këtë libër duke porositur tani në faqen free.swiss ose në numrin +41 79 46 95 036.